Prefekti Arben Kamami ka prezantuar sot planin e veprimit të qeverisë për parandalimin e kultivimit dhe trafikimit të lëndëve narkotike. Ai e ka prezantuar këtë plan në prani të zëvendës drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, kryetarit të bashkisë Elbasan, drejtues vendor të policisë, prokurorisë gjykatës, shërbimit informativ dhe njësive administrative. Bashkëpunimi midis policisë së shtetit, pushtetit vendor, institucioneve të qeverisë qendrore dhe organeve të pavarura të policisë janë shtylla kryesore do të mbajnë në këmbë betejën kundër këtij fenomeni. E them këtë sepse vetëm duke pasur një veprimtari të koordinuar midis institucioneve, ne do të bëjmë mundur sensibilizimin e popullsisë për pasojat negative të kultivimit të bimëve narkotike. Ky sensibilizim duhet shtrirë në gjithë territorin dhe në gjithë grup moshë. Institucioni prefektit me kompetencat që i njeh ligji do të koordinojë të gjithë veprimtaritë në mënyrë të tillë që me planin e veprimit të 2017-s të arrijë të hedhë themelet që në qarkun e Elbasanit ky fenomen të jetë sa më pak i pranishëm dhe të rinjtë të jenë të drejtuar drejt fitimit të ligjshëm. Gjithashtu, është e rëndësishme që institucionet me përgjegjësimë të plotë të përmbushin detyrimet e tyre ligjore. Policisë vendore, që të kontrollojë të gjithë territorit, i nevojitet bashkëpunimi i bashkive, inspektoriateve, OSHE-s, si dhe gjithë institucioneve punojësit e cilës punojnë në terren. Por e gjithë puna identifikuese dhe zbuluese nuk do kishte asnjë vlerë nëse autorët nuk do të hetohen të dënohen sipas dispozitave ligjore në fuqi. Për drejtorinë e policisë së Elbasanit, bashkëpunimi ndërinstitucional ka qenë efektiv për parandalimin e kultivimit të bimëve narkotike. Është shumë e rëndësishme fillimi i luftës që në gjenezë, pasi në rast se do të kemi kultivim, njerëzit do të konsumojnë një vepër penale dhe do të jenë të vendosur para ligjit për këtë aktivitet. Për të luftuar këtë fenomen është shumë e rëndësishme bashkëpunimi me njësitë vendore, takimi me çdo kryetar fshati, me çdo banor në çdo fshat, në çdo njësi administrative me qëllim sensibilizimi. Kuptohet që rëndësi të veçantë zonë edhe të gjithë institucionet e tjera, ku në bazë të planit veprimit kanë marrë detyrimet kryesore. Bashkëpunim të ngushtë drejtoria vendore e policisë Elbasan do të ketë me shërbimin informativ, me prokurorin e rrethigjyqësor dhe me gjykatën. Normalisht, nga ana jonë janë evidentuar dhe zonat me risk, të cilat kanë qenë gjallëri të kaluar, si në bazë bashkive. Në bashkinë Elbasan, pjesa në zonat Funar, Stafaj, Dëshiran, bashkia Peqin, Kosovë e Madhe, Fajov, bashkia Cerik, Klos, Banje Vjetër, Mollas, bashkia Gramsh, Skënder Degas, Grip, Vira, bashkia Librasht, Sërblev, Orenj, Qarisht, Dragostun dhe bashkia Belsh në Belsh të Dëshiran. Duke vlerësuar situatën në shkallë vendi, po ashtu në shkallë qarkut se tendencët kriminale në dy fushë, vlerësojmë se qarku ton pavarësisht rasteve të shtuara, në vitin 2016, ku janë 4 raste më shumë, në krahasim me drejtoritë e tjera rajonale, kemi një risk në tulët, që edhe për shkak të terrenit, megjithatë, detyrimet tona do të jenë të mëdha. Për të realizuar detyrat prioritare të vendosura në planin e veprimit 2017-2020, kërkohet rritje e bashkëpunimit dhe koordinimit të veprimeve me të gjithë aktorët në nivel qark. Veçanërisht në fillesat dhe ndërgjegjësimi i popullsisë lidhur me parandalimin e kultivimit dhe kontrollit të territorit në mënyrë të vazhdueshme, me qëllim parandalimin dhe goditjen e këtij fenomeni. Kryetari i Bashkisë Elbasan Zoti Qazim Sejdini u shpreh se institucioni që ai drejton së bashku me drejtuesit e njësive administrative është i angazhuar për bashkëpunim për të parandaluar fenomenin e kultivimit të bimëve narkotike në zonat rurale. Pas një takimi dhe një plani veprimit të bashkisë të përbashkët me Komisariatin e Policisë dhe Drejtorinë e Policisë Elbasan, ne ose me mirë të thënë ne dhe bashkë me Drejtorinë dhe Komisariatin janë zhvilluar takime në gjithë njësitë administrative të bashkisë Elbasan dhe këto kanë qenë shumë të fruktshme. Do t'ju thoja në vëmendjen tuaj që në çdo ditë preke kryetarët e njësive administrative përveç informacionit zyrtar që bim mbi punën e bërë, informojnë edhe mbi situatën në terren, duke aktivizuar dhe kryeplejt, dhe në disa komuna që janë me risk, siç përmendi drejtori, çdo kryeplak raporton me shkrim ose deklaron me shkrim mbi situatën pra tja
dhe për atë muaj në njësinë administrative dhe në fshatin që e mbulon. Duke qenë kështu e kërcëtuar punën, jemi bindur që ne do shkojmë drejt kërkesës së partisë, drejt kërkesës të qeverisë, për të qenë zero në mbjellje, sepse në parandalim shkojmë në një veprim intensiv në këtë fushë, mbasi diçka vite më para më shumë i kundërvën se punë kur ka ndodhur ngjarje, por tash jemi në një pozitë krejt ndryshe, jemi për ta parandaluar situatën dhe unë shpresoj që ne do të realizojmë këtë objektiv, qeverinë shqiptare, me këtë bashkëpunim intensiv dhe pozitiv që kemi me gjithë instancat e ngarkuara për këtë punë dhe njëkohësisht shpreh bindjen që Elbasani do të jetë parorë, do të jetë zero. Do të jetë zero edhe për shkak të punës së institucioneve, për shkak të punës jo vetëm të administratës së bashkisë, njerëzve të punojnë në bashki, por edhe bashkëpunimi me drejtorinë e policisë dhe shërbimit informativ janë bashkëpunime tepër të fuqishme, jo vetëm në këtë fushë, por edhe për faktin që Bashkia e Elbasanit ka dhe një këshill sigurie vendore, në të cilën bën pjesë të gjithë organizatat e qeveritare, drejtoria e policisë, komisariati i policisë së Elbasanit, prokuroria, gjykata e kështu me radhë, dhe në mbledhjen e këtij muaji që kemi, ne zhvillojmë mbledhjen një herë në muaj, një nga çështjet do të jetë edhe situata me kanabisin ose mimet të tjera narkotike. Ardian Qipa ka shprehur vlerësime për punën e policisë së Elbasanit, bashkisë dhe institucioneve të tjera të cilat kanë bashkëvepruar, duke bërë që qarku i Elbasanit të jetë modeli i suksesit dhe i luftës ndaj kultivimit dhe trafikimit të bimëve narkotike. Pavarësisht të rezultateve shumë mira, kjo s'do të thotë që ne duhet që të humbasim vigjilencën për ta luftuar të lloj tendence. Sigurisht, ky është një detyrim jo vetëm i Ministrisë Punëve të Brendshme, por referuar edhe rekomandimeve të Këshillit të Evropës dhe Bashkimit Evropian, rekomandime të cilat ne jemi detyruar t'i zbatojmë me përpikmëri për shkak të ambicjes që kemi për qenë pjesë e vendeve të Bashkimit Evropian. Do desha që dhe këtë vit, gjatë fazës parë, por dhe mëtej, bashkëpunimi interinstitucional si një kusht i domosdoshëm për të qenë efikas në këtë betejë, të jetë pjesa kryesore në drejtim të kontakteve të vazhdueshme të institucioneve, të shkëmbimit të informacionit, të evidentimit të personave të cilët janë të implikuar në këtë veprimtari kriminale, në veçanti të atyre që sjellin farën e kanabisit si një kusht shumë i rëndësishëm për të parandaluar këtë fenomen. Në radhë parë do desha të bëj një thirrje për policinë e shtetit, për strukturat e policisë, të cilat janë instrumenti kryesor që koordinon veprimet, por edhe lufton këtë fenomen, e ndjek në rrugë penale. Strukturat e policisë, referuar një urdhër drejtorit të policisë së shtetit, do të i nënshtrohen një vetë deklarimi, vetë përgjegjësie për veten e vet, familjarët e vet, po sikurse edhe lidhjet e tyre, për të mos pasur lidhje me këtë fenomen, për të mos implikuar në kultivimin dhe në veprimet të tjera me kanabisin, si një kusht i domosdoshëm që në radhë parë jemi ne të pasur nga ky implikim dhe mandej pasaj të përpiqemi dhe të luftojmë edhe individët e tjerë të cilët implikohen. Çdo rast i implikimit të lidhjeve të tyre familjare, lidhjeve të tyre shoqërore, që do të dokumentohen, do të jenë përveç se objekti i hetimi administrativ edhe i hetimi penal në bashkëpunim edhe me prokurorit për kacje të rreteve gjyqësore. Do desha gjithë institucionet të marrin përgjegjësinë e tyre, do desha një bashkëpunim shumë të madh nga shërbimi informativ, që realisht vitin e kaluar ka pasur një kontribut goxha të byrë dhe falenderoj që i rastin ta falenderoj këtu edhe përfaqësuesin e këtij institucioni, për të pasur hetime, shkëmbim informacioni dhe hetime e goditje më pas të grupeve kriminale të implikuara në këtë veprimtari kriminal.
Jam I bindur plotësisht se siç ka që bashkëpunimi gjatë vitit kaluar do të jetë edhe gjatë këtij viti dhe rezultatet do të jenë shumë pozitive dhe Elbasani do të jetë po në vend të parë për sa I përket parandalimit të këtij fenomeni dhe goditjes me efikasitet dhe arrestimit të personave të implikuar. Struktura qendrore të policisë së shtetit në bashkëpunim me prokurorin e të rënda për çdo rast të grupeve të implikuara kriminale apo që veprojnë në formën e grupit strukturuar kriminal do të nisin dhe hetime, sikurse dhe kanë nisur, hetime pasurore për biznese apo për investime të cilat dyshohet apo ka të dhëna se janë produkti përndarisë kriminale. Plani veprimit I hartuar nga qeveria parashikon luftë që në gjenezë të kultivimit të kanabisit. Ky plan është vendosur nga ekspertët e PAMECA, përfaqësuesi së cilës u shpreh në mbledhje në prefekturë se ky plan është tepër ambicioz dhe kërkon bashkëpunimin gjithëpërfshirës për zbatim.